Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek dimensioni i rëndësishëm i sigurisë në raportet mes Kosovës dhe Serbisë, por do të analizojmë gjithashtu dhe qëndrimin që mban faktori autoritar perëndimor, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian ndaj kësaj situate teje të ndjeshme dhe shumë delikate, pra në raportet mes Kosovës dhe Serbisë. Për ta bërë këtë bisedë, un kam kënaqësinë që në lidhje direkte të kem kolonel Dritan Demirën, i cili ka qenë ish ministri i Brendshëm i Republikës së Shqipërisë. Kolonel, ju falenderoj shumë që gjetët kohë për të bashkëbiseduar. Është kënaqësi për mua. Kënaqësia edhe për mua. Kolonel, doja ta filloja me një shqetësim madhor që fillimisht u artikulua nga kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës, zoti Glauk Konjufca, dhe vetëm pak ditë më parë edhe nga ministri i Mbrojtjes Republikës së Kosovës, zoti Maqedonci, ku njoftojnë për stërvitje të reja të para ushtarakve serb në kufi me Kosovën. Është një shqetësim që tashmë nuk është sekret, dihet Kosova edhe në bashkëpunim me KFOR-in, po e bashkëpunim edhe me Oleksin, i ka të gjitha informacionet e duhura për të marrë informacionet të përditësuara rreth grumullimit, stërvitjes, strukturave, provokimeve, sasis, mjeteve, pra përgjatë kufirit. Ajo që do të theksoja si të rëndësishme është të theksojmë që kjo është pjesë e luftës hibride, pra pjesë e luftës psikologjike. Spari për ta trëmbur Kosovën, së dyti për të parë si do reagojnë autoritetet ndërkombëtare, për të cilët unë personalisht nuk jam as pak i kënaqur me reagimin e tyre, sepse vazhdojnë të përgdhelin të Serbin, vazhdojnë të luajnë me dy standarde, ndryshe me Kosovën, ndryshe me Serbin, dhe së fundi edhe për të parë se ku do i përqendroj forcat dhe mjetet kryesore Kosova dhe a do të bjeri në provokimet e saj. Kjo është analiza ime. Po, e kuptoj. Kolonel, that elemente shumë të rëndësishme që doja t'i zbërtheja për hir të audiencës së konsiderueshme që na ndjek. Një nga ekspertët e njohur të sigurisë në Kosovë vetëm pak ditë më parë në këtë emision nënvizoi që burimet konfidenciale apo burimet inteligjence konfirmojnë edhe praninë e strukturave të Wagnerit në Kosovë. Më fal, në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë, pra nga ana serbe e kufirit. Mund të jenë pjesë e Wagnerit, por unë dyshoj që nuk janë pjesë e drejt për drejt e strukturës së komandim kontrolit Wagnerit, për shkak se vetë grupet, 5 grupet kriminale, të cilat, ose mercenare, të cilat veprojnë për gjatë kufirit të Kosovës, me sponsorizim të drejt për drejt nga tre agjensit kryesore, Ministria Mbrojtjes e Brëndshme dhe BIA, janë brënda kësaj strukture, pra ka një kompani sërbësh të cilët kanë qenë pjesë e Wagnerit, pjesë aktive që nga viti 2017 dhe në vazhdimësi në Libi, po edhe në operacionet tjera në Libi, në Siri dhe në Donetsk. E kuptoj. Ndërko, kolonel, ajo që të bën për shtypje është që ndonë se po mbushet viti nga ngjarja apo nga sulmi terrorist në Banjsk, ende askush nuk ka prezantuar një raport të detajuar përsa i përket jo asaj që ndodhi, sepse u pa dhe u regjistrua në teren, por përsa i përket linjës e komandimit që është e rëndësishme për të qartësuar qoftë për kancelarit përëndimore, qoftë edhe për realitetin konkret në teren. Që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe vendet caktuara fuqishme brenda Bashkimit Evropian, me përjashtim të Gjermanisë dhe në mënyrë të veçantë Britanisë Madhe, të gjithë kanë qenë të butë në raport me këtë që sapo thatë ju. Pasi nuk ka asnjë shpjegim, provokimet e vazhdueshme, mungesa e vendosjes sankcioneve, linja përgjatë aksit Pekin-Moskë, provokimet e vazhdueshme, shkelja
e të gjitha konventave, e të gjitha marveshjeve që duhet zbatoj qeveria e Serbisë, provokimet e vazhdushme në veri, jo vedem në datën 24 shtator, po dhe për para duke masakru në disa raste pjestar të këforit, tregojnë qartazi që si pasoj e kësaj mosveprimi nga nga shtetë vëshkorët Amerikës dhe bashkimit Europian, mungesës sankcioneve, drejt për drejta, kanë bërtë mundu që Kosova të vazhdoj të trimërohet. Ndërkohë që Serbia trimërohet, kolonel, ajo që të bëm përshtypje ishte si reagimi me njëherë shëmbaj në basa saj që ka ndodhi në Banjsk, Britania e Madhe dhe Turqia dërguan forca shtesë shtarake, por ajo që lehtësisht u kuptua nga shtypi perëndimor ishte që këto ishin trupa të stërvitura në luftat urbane. Edhe Turqia, edhe Britania Madhe dërgoj një kompani Royal Commando Marines që janë një nivel mëj avancuar se sa këmsoria. Në të njëtën linjë vazhdoj edhe Turqia dërgoj një batalion komando. Pra një nivel më të lartë se sa unë jam e sigur që dhe jam besoj, mendoj, që dërgimi këture trupa ishte për dhe një sinjal në Beograd. Nga një randë dhe nga nga tjetër edhe cilësia e këtyre trupave, ose struktura e stërvitjes dhe e përbërjes këtyre trupave. Por pavarësisht dislokimit e këtyre trupave, përsëri, kjo sasi forcash që është aktualisht, jo se nuk është e mjaftueshme, por nuk është e mjaftueshme në mënyrë teorike për të ndaluar provokimet e vazhdueshme të Serbisë, për cilat janë besim plot që bëhen nën urdhra të drejt për drejt nga Moska zyrtare. Me gjitha të kolonel, për t'ju këthyër as këndvështrimi tuaj për situatën e siguris në kufirin mes Kosovës dhe Serbis, përse ky qëndrim kaq i mefsht, nëse mund t'a përdor këtë fjalë, nga ana e fuqive të mëdha, pra dimensionin politik të kësaj qasje ndaj siguris? E kemi thënë në shumë raste, unë mendoj që investimi i politikës jashtme amerikane në Ballkan, investimet e shumta, bashkëpunimet në fushën kulturore, por edhe në fushën ushtarake, në fushën e mbrojtjes, kanë një objektiv për ta tërhequr nga krahu i perëndimit Vučićit. Dhe besoj që në vazhdimësi, në vijimësi të kësaj bisede, ndoshta do analizojmë edhe një qasje tjetër gjeopolitike e cila ka të bëjë me marrëveshjen e fundit të Scholzit, por edhe vizitën e ardhshme të Macronit në strukturën ose në bashkëpunimin midis Bashkimit Evropian dhe Litiumit. Dhe kjo futet brenda kësaj. E kuptoj. Ndërkohë, doja të tërhiqja opinionin tuaj, kolonel, edhe për shkak ose për atë çka ka ndodhur në Kosovë gjatë muajve të fundit, janë arrestuar nën drejtimin e AKI-s të paktën deri tani dy spiun shqiptar të Kosovës që punonin për llogari të shërbimit të fshehtë serb. Ju si e keni parë këtë zhvillim? Unë edhe për shkak të karrierës 35 vjeçare kam informacione shumë më tepër se sa qytetarët e thjeshtë. Sigurisht. Do të them fatkeqësisht strukturat e Beogradit për një periudhë 35 vjeçare kanë infiltruar edhe në Republikën e Shqipërisë, jo më në Republikën e Kosovës që i kanë të gjitha rrjetet, bija i ka të gjitha rrjetet gati edhe në pjesën e politikës, edhe në pjesën diplomatike, por në mënyrë të veçantë brenda popullsisë, pra tek bizneset, kryesisht këto janë ato. Dhe një nga elementët kryesor që shfrytëzon BIA si bashkëpunëtor janë antarët ose pjesëtarët e grupeve të trafiqeve drogës, të trafiqeve të lëndëve narkotike, të armëve që janë shtetas të Republikës Kosovës, të Republikës Shqipërisë, dhe pastaj në vazhdimësi këto rrjete, po që është një emision më vete, për të analizu se si veprojnë, se si janë të ndërtuara strukturat, si financohen, si stërviten, si veprojnë. Pra, unë gjykoj që ka shumë më tepër se sa këto 200
Madje një numër shumë i madh. Po, një ekspert i sigurisë në Kosovë njoftoi që mund të jenë rreth 60.000 rrjeti i spionazhit serb në Kosovë, pra një ushtri e tërë. Por nga ana tjetër, si do ta përkufizonit ju aftësinë vetëmbrojtëse të Kosovës, ndoshta edhe në bashkëpunim me agjencitë inteligjente të vendeve partnere që asistojnë? Absolutisht, Kosova ka qenë një shembull në nivel jo vetëm rajonal europian, por edhe në nivel botëror për sa i përket bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm në luftën kundër terrorizmit. Dhe këtu më lejoni të sjell vëmendjen tuaj një numër të madh të luftarëve tuaj, pra të pjesëtarëve të rrjeteve të Shtetit Islamik me origjinë nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Serbia dhe Malezi. Dhe kjo është një eksperiencë e cila si pasojë e këtij bashkëpunimi bëri të mundur që edhe AKI-a të rrisi kapacitetet dhe metodën, teknikën, taktikat, mjetet dhe pastaj më vonë të përshtaste në raport me interesat dhe nevojat e sigurisë kombëtare, që në këtë rast nuk kemi se kjo është fushë e ezaurume dhe bashkëpunimi i AKI-s me shërbimin informativ shqiptar dhe në mënyrë të veçantë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka ardhur duke u përforcuar. Në shtesë të kësaj, Kosova është me fat se ka edhe Ulexin, ka edhe trupat e NATO-s, por ka edhe një sasi të konsiderueshme bazash amerikane. Jo vetëm bazën që ndodhet në Ferizaj, por dhe një sër bazash të tjera që në gjuhën ushtarake quhen bazat të përparuara operacionale, të cilat janë të pajisura me mjete pajisje speciale dhe njerëz të nivelit të lartë, pra të nivelit të stërvitur, jo vetëm këmësoria thjesht, por trupa Ranger, trupa Green Berets, të cilat kanë qenë edhe si pjesë, mund themi, e analizave kohët e fundit në këto bisedat në Republikën e Kosovës. Koloneli, ju e përmendët dhe një nga qëllimet e kësaj bisede ishte edhe sqarimi i këndvështrimit tuaj për sa i përket asaj marrëveshje që u nënshkrua së fundmi në Beograd mes Bashkimit Evropian, të përfaqësuar nga zëvendës presidenti i Komisionit Evropian, nga vet kancelari i Republikës Federale të Gjermanisë Olaf Scholz dhe presidentit Vučić në prani të qindra personalitetit realiteteve të rëndësishme të jetës ekonomike europiane, duke filluar nga Mercedes-Benz etj. Për sa i përket shfrytëzimit të rezervave të litiumit nga Bashkimi Evropian dhe Gjermania në minierat serbe, projekti Jadar apo Jadar, siç e quajnë ata. Nga këndvështrimi juaj, cila është qasja juaj ndaj këtij zhvillimi vërtet madhor dhe kam përshtypjen që nuk hezitoj po them është edhe historik në raportet e Serbisë me Bashkimin Evropian dhe me Gjermaninë? Është shumë shkon shumë larg se sa Serbia. Kemi një luftë të hapur tashmë prej 2 vitesh, luftë ekonomike midis Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kinës. Po kjo do të kërkonte një mision të tërë. E vërtet. Nga ana tjetër kemi një luftë të shpallur midis Bashkimit Evropian dhe Kinës. Kina është një nga vendet kryesore për prodhimin e mjeteve elektrike me çmimet dhe cilësinë më të mirë në raport me çmimin që ofron. Gjë të cilën ka bërë që edhe presidenti Biden të rrisë 100% tarifat e kësaj, gjë të cilën duke shtyrë edhe Bashkimin Evropian. Dhe në këtë këndvështrim, Kina është edhe një nga prodhuesët kryesor, po edhe një nga shitësit kryesor që e përdor e Poseidon këtë litiumin. Nga ana tjetër kemi konfliktin në midis Ukrainës dhe jam duke artë e kjo. Po. Po filloj me po, një... Po, jo, e drejt. Nga ana tjetër kemi konfliktin midis Ukrainës dhe Federatës Ruse. Dhe konkretisht në pjesën e Donetskut dhe të Luhanskut, në pjesën pra e cila është nën kontrollin e Federatës Ruse, ndodhen rreth 17.9 trilion dollar minerale, kryesisht qymyri, por edhe një pjesë e madhe e depozitave të litiumit. Tani për të kthy tek po. Serbia. Ju e dini që së fundi Serbia u vizitua nga presidenti Shi dhe një vit më parë edhe
së fundi presidenti Vučić ka qenë kin. Dhe një nga kërkesat kryesore në shkëmbim të pajisjeve ushtarake, në shkëmbim të teknologjisë avancuar, të mjeteve dhe të hapësirës, presidenti Xi me presidentin Vučić firmosën 18 marrëveshje. Një nga cilat ka qenë edhe kërkesa e madhe për shfrytëzimin e litiumit. Si duket, oferta e Bashkimit Evropian e Olaf Scholzit ka qenë më e madhe për arsye se midis Serbisë dhe Gjermanisë kemi një volum shkëmbim jashtëzakonisht të rëndësishëm dhe të madh, nga e cila përfiton drejt për drejtë qeveria e Serbisë. Dhe ky, për mendimin tim, është një lajm shumë i keq për Kosovën, është një lajm i keq për Bashkimin Evropian, për arsye se e fuqizon te i mase Serbin në raport me Bashkimin Evropian, duke e trimruar më tej, duke e bërë atë dhe më të fort për shkak të kësaj marrëveshje që ka firmos së fundi. Kolonel, unë doja të t'ju ballafaqoja me një këndvështrim krejt tjetër përsa i përket këtij realiteti. Disa studiues dhe ish ambasador të Kosovës janë shprehur që kjo tregon dëshirën dhe vullnetin e Bashkimit Evropian dhe të Gjermanisë për ta tërhequr Serbinë në krahët e saj dhe për ta shkëputur nga Rusia, dhe në vazhdën e saj ky penetrim i fort i kapitalit ekonomik gjerman por edhe evropian mund të shërbej edhe si një rrethimi but i presidentit Vučić për ta tërhequr atë edhe politikisht drejt vetes. Si do t'i përgjigjeshit kësaj qasje? Është qasje 100% e sakt, në rast se nuk do t'a njifnim Vučićin dhe qeverinë e tij fashiste që përbohet nga një pjesë e ministrave të cilët janë krejtësisht të orientuar në boshtin e Moskës. Më lejoni të sjell në vëmendjen tuaj botën sërbe dhe 300 zgjidhjet përfundimtare. Jo më larg se një ditë më parë, ish kryeministria deklaroi që Brnabić deklaroi që orientimi jon është për sa kohë që të jemi ne këtu në krye të pra pjesë e elitës politike, nuk do ta njohim asnjëherë Kosovën dhe nuk do të bëjmë asnjë. Pra kjo tregon qartësi. Dhe ministri i Brendshëm Dačić, i cili midis të tjerave me mburje përmendi ish kriminalin e luftës Milošević. Pra, në rast se kjo qeveri do të ishte orientuar drejt perëndimit, perëndimi ka përdor çdo gjë dhe ka dështuar. Ndërkohë, kolonel, për ta vazhduar pak më tej këtë linjë interpretimi, u konfirmua vetëm pak ditë më parë që edhe presidenti i Francës, Emmanuel Macron, do ta vizitoj Beogradin, ndoshta në fund të gushtit apo në fillim të shtatorit. Sigurisht, ka qenë presidenti Vučić që e ka vizituar intensivisht Parisin gjatë javëve dhe muajve të fundit, por ju si e shihni sërisht një tjetër personalitet tejet autoritar vendimarës në politikën europiane dhe globale, edhe ai viziton Beogradin pas kancelarit Scholz? Boshti Paris-Beograd ka pas një marrëveshje, ka pas një marrëdhënie shumë të përgjatë dekadave, që nga koha e Titos dhe në vazhdimsi. Nuk ka ndonjë, por që të jemi të sinqertë, presidenti Macron ka qenë i vëmendshëm. Pra nuk ka qenë shumë në mbështetje të politikës destruktive të Vučićit. Dhe vazhdimisht i ka tërhequr vëmendjen. Por duket qartë që mungesa e mineraleve të rralla dhe fuqia që Poseidon, ajo që quhet Green Energy, që po kërkon të ndërmarri Bashkimi Evropian, i ka detyruar dhe do t'i detyroj fatkeqësisht në të ardhmen që t'i bëjnë lëshime edhe më të mëdha Vučićit, i cili çfarë do lloj vendimi që të marrë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kurrë nuk ka për të larguar nga boshti Pekin-Moskë. Thjesht do vazhdoj politikën e Titos
politikën e zgjuar të shfrytëzimit të të dyja ose të treja poleve. Ndërkohë, kolonel, për të qenë më konkret dhe për ta zbërthyer akoma dhe më qartë këndvështrimin tuaj për këtë zhvillim madhor, çfarë mendoni se cila do të jetë çansja tani e dy autoriteteve apo e dy kancelarive vendimarse, Berlinit dhe Parisit, në raport me dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, duke ekskluduar për momentin, pasi do t'i kthehemi më vonë, presionit dhe rolit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra, me këtë marrëveshje të re të litiumit dhe me këtë realitet të ri gjeoekonomik, nëse mund të shprehem kështu, cila do të jetë çasja e tyre ndaj realitetit, ndaj dialogut Kosovë-Serbi? Do të kemi më shumë tolerime ndaj Serbisë dhe më shumë, nëse mund të shprehem figurativisht, shpulla ndaj Kosovës, apo? Absolutisht që po. Serbia ka për ta përdor në mënyrë mjeshtrore si që ka përdor geostrategjin edhe geoekonomin. Dhe më leonit si e në vëmëndjen tuaj, shkeljet e drejtave të njeriu që bëjnë vëndet e gjirit, të cilët posejdojnë një fuqi të jashtëzakonshme ekonomike, edhe pse vendet vogla, dhe këtu po ju sjell në vëmendjen tuaj Katarin, Emiratet e Bashkuara Arabe, Kuvajtin, Bahreinin, të cilët madje edhe Arabinë Saudite, të cilët janë vende që nuk zbatojnë asnjë nga, pra kanë probleme me demokracinë, kanë probleme me shkeljen e ligjit, me drejtat e njerëzit, dhe pothuajse asnjëherë nuk ju përmendet emri për shkak të fuqisë që ato posejdojnë, pra të energjisë. Dhe këtë Serbia ka për ta përdorë me mjeshtri të madhe. Nga njëra anë do fuqizohet ekonomikisht, që të thotë do investojë më tepër në mbrojtje, do investojë më tepër në shërbime inteligjente, do provokojë më tepër, dhe nga ana tjetër do ta përdori këtë, siç quhet në anglisht, për leverage në raport me dy fuqitë më kryesore ekonomike, politike dhe ushtarake të Europës. Kolonel, edhe një mini pyetje nëse më lejon. Opinioni juaj drejt për drejt, përse ky, sepse është vërtet shqetësues për ata që e njohin në detaje raportet mes Kosovës dhe Serbisë dhe faktorit ndërkombëtar, përse ky naivitet apo kjo qasje ndaj Serbisë, kur e përmëndëm në hyrje situatën në Banjsk, raport, botën sërbe, ajo që ka pëndodh me Republikën Sërbska në Bosnje, tentakulat që shtrihen në Malin e Zi, fillimi i një tensioni të ri ndoshta në Macedoninë e Veriut, pra kemi një shtetë realisht problematik, shërbimet inteligente i kanë evidentuar, ndërkohë që vendimarsit politik vazhdojnë me një qasje shumë të mefsht, shumë të butë, ndoshta naive, po nuk e di cili është epiteti më i duhur. Unë guxoj të them gjitha të vërteta, nuk kam asnjë problem, sepse bota dhe sistemi ndërkombëtar politik i sotëm veprojnë me dy standarde. Gjë e cila po e rëndon jashtëmase rendin aktual botëror, i cili po shkon nga unipolar në multipolar. Kolonel, doja opinionin tuaj përsa i përket shefes së re të politikës e jashtme të Bashkimit Evropian, e cila në përfundim të riorganizimit pas zgjedhjeve të Parlamentit Evropian dhe të strukturave që dalin prej saj, do të drejtojë politikën e jashtme në vend të zotit Josep Borrell, spanjullit Borrell. Do jetë zonja Kaja Kallas, një autoritet i fort që vlerësohet dhe respektohet masivisht përsa i përket qasjes së saj anti-Putin, anti-agresion. Ju, si e shihni këtë personalitet që hyn fort në Bruxelles dhe në politikë bërjen europiane? E shoh në mënyrë shumë pozitive, madje lajmi më i mirë nga gjithë lajmet e kohëve të fundit, për shkak se zonja ish-kryeministja e Estonisë është një nga personalitetet, mund ta themi kështu, edhe në gjuhë shqiptare, më trimëresh nga ana e qasjes apo e masave që ka ndërmarrë ose që ka propozuar, pavarësisht se përfaqëson një vend vogël me 2.1 milion banor. Dhe e shoh shumë pozitivisht në raport me Kosovë, dhe duhet që leadershipi i Republikës Kosovës, Vjosa Osmani, Albin Kurti, të bashkëpunojnë, pra të intensifikojnë në mënyrë të konsiderueshme bashkëpunimin me të. Dhe një pikë tjetër e rëndësishme për zonën fjalë është edhe marrëdhënia e saj ekselente me Washingtonin.
Deri në moment që do të kemi zgjedhjen e presidentit të ri. Pastaj do vazhdojmë me analizat të më tejshme. Absolutisht, kolonel, por unë doja të vazhdoja edhe më tej. Është nënvizuar fakti që Berlini dhe Parisi, marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit, e quajnë gur themeli të gjithë kësaj ngrehine, por kam betur në vënd për arsye që ne i kemi diskutuar dhe i diskutuam edhe në këtë bised. Përsa i përket qasjes së zonjës Kallas, sepse në fund të fundit, pavarësisht të emëruarit që do dërgoj ajo direkt për Ballkanin Perëndimor, është ajo që do të merret me menaxhimin edhe të dialogut direkt. Ju çfarë prisni në raport me qasjen e saj ndaj marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit? Spari pres që personat të cilët personi i cili do jetë pjesë e dialogut, siç kemi pas Lajçakun i cili qartazi ka qenë krahun e Serbisë dhe që të mos ja heqim meritat në thojza, po e them në mënyrë ironike, Serbia është mjeshtre me lobin e saj në Washington, me lobin e saj në Moskë, me lobin e saj në Pekin, me lobin e saj në Bashkimin Evropian, për të bashkëpunuar dhe intensifikuar çdo gjë në interes të sigurisë së saj kombëtare dhe të interesit kombëtar. Gjë të cilët nuk e kemi fatkeqësisht ne shqiptarët në nivelin e dur, pasi do duhet një qasje gjithëpërfshirëse unike e unifikuar midis tre vendeve, Shqipërisë, leadershipit Shqipërisë, leadershipit Kosovës dhe leadershipit të Maqedonisë Veriut. Në qoftë se zonja në fjalë do të zgjedhë një individ i cili do të jetë asnjënës, sepse që të funksionojë një marrëveshje, do të duhet që palët të jenë të shikojnë gjërat në mënyrë të një llojit. Do të kishim sukses, po përsëri kushdo që të vendoset në politikën e ardhshme, kushdo që të jetë negociator, presidenti Vučić dhe ministri i jashtëm dhe ministri i brendshëm të gjithë kanë deklaruar që ne nuk e njohim asnjëherë Kosovën. Kolonel, ndonë se është një situatë në evoluim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë doja të merja opinionin tuaj për 2-3 çështje të rëndësishme, kam përshtypjen. Është krijuar bindje ndoshta me të drejtë apo jo në Ballkan që Matthew Palmer dhe më pas Gabriel Escobar, njësoj si Lajçak dhe Borrell, minimalisht nuk ishin dashamirës ndaj Kosovës, por mbështetën më fort interesat e Republikës Serbisë. Ju si e vlerësoni këtë sentencë apo këtë vlerësim, nëse mund të quaj kështu? Unë personalisht mendoj që ju keni plotësisht drejt dhe nuk besoj se ka ndonjëri në i pikë pyetje për këta. Kanë qenë qartazi, sepse do të duaj që me pozicionin si përfaqësues të presidentit të Shtetet Bashkuarat Amerikës të deklaronin të gjithë problematikat, të gjithë planifikimet, të gjithë ekzekutimet e deri tek aktet terroriste që ka ndërmarr Serbia kundër forcave të KFOR-it, por edhe kundra policisë të Kosovës. Ka qenë reagimi, ka qenë shumë, shumë, shumë i vogël. Kemi pas vetëm një dy reagime të Matthew Miller, i cili ka deklaruar në Departamentin e Shtetit, por që kanë qenë të pamjaftueshme. Deklaratat boshe, pa masa, pa sankcione, nuk kanë asnjë vlerë. Edhe dy pyetje të fundit, kolonel. Aleksandr Kasanov, Sasha Kasanov, zëvendëson Gabriel Escobarin në detyrën e tij si zëvendës ndihmës sekretar për Ballkanin Perëndimor. Sigurisht koha e kufizuar, zhvillimet politike tejet dinamike dhe tejet intensive në Shtetet e Bashkuara për sa i përket presidentit, zgjedhjes së presidentit të ri, por ju prisni diçka gjatë kësaj periudhe apo është thjesht çështje është totalisht në impas politika amerikane për sa i përket Ballkanit Perëndimor? Nuk besoj që do ketë ndonjë gjë, madje e them me shumë e siguri për shkak se nga njëra anë kemi ofensivën ruse, e cila në mënyrën më kriminale të mundshme vazhdon vrasjet në Ukrainë, vazhdon sulmet masive kundra infrastrukturës, duke vrarë një sasi të konsiderueshme të shtetasve, të civile, por edhe një sasi të madhe ushtarakësh, të forcave të armatosur, dhe nga ana tjetër kemi një genocid i pa precedent në shekullin e 21, ku ushtria izraelite në mënyrë skandaloze shkel të gjitha konventat ndërkombëtare dhe kemi tashmë 40.000 të vrarë
rreth 20.000 njerëz, fëmijë dhe gra, 25.000, dhe pavarësisht, unë besoj plotësisht që përsa kohë që Netanyahu qëndron në kryet qeveris, do vazhdoj të bëj një dëm të jashtëzakonshëm, madje të pariparushëm interesave të shtetit Izraelit, tjetër, edhe shteteve të bashkuara të Amerikës, të cilët janë investuar pafundësisht që nga marrëveshja e Oslos dhe deri më sot. Edhe pyetja e fundit, kolonel, përsa i përket, okej, ne e dim që në rast se linja aktuale e qeverisjes së shtëpisë së bardhë do të vazhdojë edhe pas nëntorit, ndoshta jemi më të qartë se çfarë mund të ndodhë. Por në rast të rikthimit të presidentit Trump në krye të shtëpisë së bardhë, pa u futur në politikën globale, sepse jam i bindur që nga shtatori do t'i diskutojmë gjërësisht së bashku këto tema, por doja të ndalesha tek impakti i ti personaliteti në raportet direkte mes Kosovës dhe Serbisë. Si e shihni ju? Që të jemi sinqert me ju, Franco, nuk e shikoj shumë pozitiv, pavarësisht se ne jemi në mbështetje të presidentit Trump, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe shqiptarë amerikanët në mënyrë të veçantë nuk duhet të seleksionojnë, nuk duhet të mbështesin një kandidat apo një tjetër, por më duhet të jemi sinqert që presidenti Trump duke ardhur nga fusha e biznesit, pavarësisht se ka një sasi të konsiderueshme ekspertësh në nivelit botëror, madje që e njohin shumë mirë Ballkanin, por edhe politikën e tyre të jashtme, përsëri duke pas parasysh edhe personalitetin e tij, është person i cili ka një simpati për Serbinë, sigurisht edhe për shqiptarët, por që duke pas parasysh edhe thirrjen e kryeministit Kurti 4 vite përpara që u bë thirrje shqiptarëve të votojnë Biden, shtesin Joe Biden, që s'duhet ta kishte bërë për mendimin tim, duhet kishte qenë pavarësisht përpjekjeve dhe largimit. Shqiptarët gjithnjë gabojnë, kolonel. Pushteti, nuk është vetëm zoti Kurti. Kishte qenë më i kujdesshëm. Nuk ishte vetëm zoti Kurti në atë kohë kundër presidentit Biden, kundër presidentit Trump. Sigurisht, por aktorët e tjerë u treguan më mjeshtër, sigurisht, në të orientimit strategjik dhe të ndjekjes politike së jashtme, gjithë cilën e vazhdojnë edhe sot. Kështu që do duhet që ngaherë në politik, në politik të jesh më i kujdesshëm, të flasësh më pak dhe të veprosh pak më zgjuar. Kolonel, ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe opinionet që ndatë me ne. Ju falenderoj sinqerisht. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshin.